Ajo është lodhur shumë. Është lodhur, nuk ka çaj jep me ajo, sama. Erdha unë e rëndova keq. Jo, edhe erdha edhe unë kallzova çka ka bë në TikTok. Jo. Po se ti e don shtëpiat ose duhet? Flas pak unë, flas pak unë. Ngjojmë. Isha ju jeni keni ardhur. Kjo një. Dodo 2. Edhe Gregu 3 na thoshin gjithmonë fillim. Ore mos flisni me debate bab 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 se do lodhë në konsumoni se sa herë ta. E kupton? Shive vajzë. A ka thënë që do iki vet? E. Do vi momenti kam thënë do iki vet. Do iki vet. Edhe Fatmiri do vi momenti do iki vet. E kupton? Fatmiri deri në 10 orë është mamë. Na thoshin, na thoshin atë fillime. Sfiton Fatmiri po qeshun këture. Harroje. Unë du të heshtë të bajgën nga shpia. Edhe Fatmirit ja kemi kuptu lojnë. A i një, dy, olje përush, olje përush, olje përush, olje përush, olje përush, olje përush. Nja, i dhe bastin Fatmirit ka përush. A shu bani me muj, o trim, o trim, olje përush. O e no, Fatmirit ka ego. Ing, trin, trin, di vedhe. Fatmirit ka ego, Fatmirit ka ego, po Fatmirit do lodhe, te kupton, do lodhe, do i ki vetë, s'ka që jep me. Ma beso le djallë. Edhe prej këtë fede. Mos u konsumo shpejt. E për mu shka e mërmenja. Për mu. Shka e mërmenja. Po ti asin gjahme ti O, që pa uaha, sa keqë. Jo, jo. Për shohë më është vetëm? Për shohë, po. Ha. Për shohë ti i ke kalzu vetë? Ashtë atje. Për debate, si? A lëndon të kuqa? Jo, jam për debate. Jo, jem e femët, jem e mishkët. Jem e femët, e ke thënë dhe vetë. A i ka bote ishtë atë gati ju? Që të mërështi me mu, të viti të të mërështi me mu. A, o, mira, a e kam thënë që do iki vetë? Në kuptimin e mirë. Suada do të shpërthej do iki vetë. A kam thënë? Tamam, tamam si aktore që bën humor edhe kështu. Do vi një moment do lodhen. Ke kërvati... O, jo, jo, o, jo, ti Lula, o, jo, ti Lula, si ju piske. Do bërtasi Lula. Kush? Lula. Has më shkën nga ti. Ik të rrite, ik të fuzit. Lula, pse kene nas muje na? Ik të rrite, ik. O, e në jo këshu e në kështu më bëtë. Po sa të kërcasin këto me dojë? Kush është të më? Ha? Kush është të më? Vëndëm sa të kërcasin, po në maroj. E kam ti bëjë dhe këshu. Jo, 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 jo. Shu. Jo, jo, vëndëm këshu të ti? Po vjen njëra. Çajer. Kë vjet i saj? Po rrimi ti. Po vallai. Po vjen, po vjen. Po vjen njëra. Lolës, lolës. Jo ti. Lola që ke qef ti. Ti do këtë po ke qef. Ena këtu shtrijan te Fatmiri ka që krevati. Do të më mbru këto plakat. Jo me. Në Ismajom ne pa. A din çfarë hone ka me lepondë? Ti aty dhe gjoha këta ande. Po gjej. Unë hetoj për një herë. Këtu. Po këtu, a? Këtu ka qenë Greku. Te ti. Po jo, jo ke dy treshme. Tu këtu ka qenë Greku, ina ka qenë atje, Luzdiva ka qenë këtu. Po do të ke para? Do të ka qenë atje, jo, jo, do të ka qenë atje. Fund, ku është Mira? Ku është Mira? Dëgjoj. Egzoni ka qenë pa atje ku është? E dëgjoj në sekond. Me ai sa diu. Kjo është e fort. Kjo. Shejtani që kam gratë. Kjo është e fort, po e fort. Ka bërë nga më të ndryshme në neve, si që ka bërë kjo. Kurse Suada, e bajtë me laka, laka e shko që ka një orë ta, sepse Suada se intereson aty, sepse është e zhurmshme. Suada nuk do po, e dipse, në moment që do konsumon Suada dhe s'ka qa jep, 25 herë din fillim me spak marrë. Pse është që është budalic? Që ajo është për unë? Ti kuptohet dhe ke mesajin e, disa mesajin e vishin e sajte. 2-3 mesajin dite, kur i mes asni, se anë lodh njerëzit. Nuk po i vima mesaj. Kështë me fortuna po Suada, për loj. Për loj? Po kjo me ditë. Dhe jo, ki qepë. Për loj. Edhe për që? Qa? I ke dhe vepra. I ke dhe vje pra ke dhe vje. O Suada nuk di e ka për herë të parë këtu zemë. S'ka lidhe edhe për herë të parë. Problem për herë të parë ka dojnë e lojë. Për herë të parë u kanë zirë tre vjetë që këtu. Qyre, problemi është kjo. O ki që pëti. Kjo hem hajgar, hem mirët me qika, hem e mu, hem aty atën, hem e ty, hem e ta. E kjo s'ka me kanë tash. Kjo me të vetësh. Që bra? Produksionin e Nxore Skarco. Të klanit? E, a e Nxore Skarco që avajt me miliona. Të them një gje, ki që e shaktore. 600.000 ka vajt lajderi atë qarime. Ma fuj mua sa më thoshin për Kiqe kur që kur martova me Kiqe, nu? Unë i lava. Gjoj një sekund, ma. Jo, edhe unë u lava, kaj. Po, të gjoj një sekund, se kam përmendimin.